Zoti Latifi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Përshëndetje gjithë shikuesve tuaj, një korrigjim të vogël nga Shkupi. Nga Shkupi, ndjes. Atëre, e po e nisim njëherë këtë bisedë me pyetjen, a ka gjasa të dështoj samiti i Sofjes? Gjasa që Bulgaria të përdor vetë ndaj procesit integrues pa një marrëveshje mes Maqedonisë së Veriut dhe Bulgarisë janë reale. Për këtë duhet edhe opinionit e të përgatitur dhe muajt, apo javët, apo unë do të thoja ndoshta ditët në vijim, janë jashtëzakonisht të rëndësishme për Maqedoninë e Veriut, sepse Bulgaria tani edhe më tej është e trimëruar nga marrëveshjet e fundit me Greqinë, siç ishte marrëveshja pra e Prespës e Greqisë me Maqedoninë e Veriut, dhe marrëveshjen e Maqedonisë së Veriut me Bulgarinë për miqësi. Dhe ky presion tani nga Bulgaria sa vjen dhe shtohet ndaj Maqedonisë së Veriut për një marrëveshje të shpejtë dhe definitive. Pra edhe qeveria bulgare disa herë këtë intens që në qoftë se nuk ka një marrëveshje të tillë do ta përdor të drejtën e saj për të mos i lejuar Maqedonisë të nisë negociatat me Bashkimin Evropian është reale. Mendoj që topi tani është më tepër në anën e Maqedonisë për të pranuar ose jo këtë kërkesë, duke pasur parasysh që vihet në dyshim dhe rruga evropiane e Maqedonisë së Veriut, e njëherë ky proces do duhet të ndihmohet edhe nga Brukseli, edhe nga miqtë të tjerë, pse jo, të të dy shteteve, në mënyrë që pra blokadat të cilat i kemi pasur viteve të kaluara për shumë arsye, njëra prej arsyeve ishte edhe, siç dihet, regjimi shumë vjeçar i pushtetit të VMRO DPMNE-s në Maqedoninë e Veriut, edhe një herë mos të rezultoj me një blokadë të re, sepse kjo do të ishte edhe një dështim dhe dëshpërim edhe për qytetarët tanë, të cilët tani një kohë të gjatë sa presin hapjen e negociatave për adhirim në Bashkimin Evropian. E gjatë, ju thatë se ka gjasa në fakt që të dështoj samiti dhe folët për mundësinë që Bulgaria të vendos veton ndaj Maqedonisë Veriut, por ndërkaq milionit të pyes, mendoni realisht se do të ndodhë diçka e tillë? Apo janë thjesht çështje presioni që shtetet i bëjnë njëra tjetrës? Shifni, ne tani do të mund të masim pulsin se si do të ecë ky proces. Si që dini, pra me 10 nëntor, duhet të mbahet samiti i Sofjes, ku, si që tha dhe në kronikën tuaj më herët, Maqedonia e Veriut dhe Bulgaria janë bashkëkryesues, ku në këtë samit me sirash duhet të aprovohet dhe plani për realizimin e asaj që quhet hapësira ekonomike rajonale. Ky samit po ashtu mbahet si pjesë e procesit të Berlinit, dhe do të ishte gabim në qoftë se dështon ky samit. Pra ne po të hyjmë edhe detajeve tani se ç'është objekt trajtimi i këtij samiti, do të shohim që në të vërtetë të gjitha temat janë praktike, ekonomike, reale dhe shumë të nevojshme për gjithë shtetet dhe qytetarët e shteteve tona, pra unë do të përmend vetëm disa. Ky summit apo ky vizion i bashkisë rajonale ekonomike është i strukturuar rreth 4 lirive dhe masave konkrete që do të sillnin përfitime të prekshme për qytetarët dhe bizneset e shteteve tona. Këto masa përfshin uljen e taksave bankare për transakcione ndërkufitare, heqjen e barierave teknike për tregti, harmonizimin e politikave investuese, njohjen e kualifikimeve profesionale në të rajonin, nxitjen e tregtisë elektronike dhe kështu me radhë. Pra, si që tha, po e përsëris dhe njerë, atë që u përmend dhe në kronikën tuaj, që sot dhe nesër, komisionet profesionale për çështje historike dhe arsimore takohen në Shkup. Pra këta dy komisione janë komisione të Maqedonisë së Veriut dhe Bulgarisë, ku pritet të shënohet një progres rreth çështjeve të hapura, të temave historike, të cilat më së tepër me e prekin historinë e popullit Maqedonas, do thoj etnitetit Maqedonas, pavarësisht që shqiptarët janë pjesë e shoqërisë Maqedonisë së Veriut dhe si komb me tendencë shtetë formues, po këtu historie shqiptare nuk preket, me gjithate janë çështje jashtëzakonisht sensitive. Maqedonia tani më disa herë ka bërë lëshime edhe ndaj Bulgarisë dhe ndaj Greqisë, mendoj që duhet të qasen grupet profesioniste kësaj problematike
me ndershmëri dhe objektivitet shkencor. Ju flisni për tema historike, të cilat në fakt edhe këto është një tem interesante dhe pse jo sensitive me drejtë sikurse përmendët, por mendoni se do të kalojnë dallimet mes dy shteteve në aspektin historik, është një temë që është tabu? Temat historike po ta shohim në aspektin faktik, është shumë e lehtë të tekalohen gjitha çështjet e hapura, sepse faktet janë një. Pavarësisht që ne është traditë e popujve të Ballkanit historia të interpretohet në shumë mënyra, secili popull e ka historinë e vet, por në realitet duhet ta kuptojmë që historia është një. Dhe në këtë aspekt, mendoj që edhe një pjesë e kërkesave të Bullgarisë të merret me seriozitet dhe siç ka pasur një progres të moderuar në periudhën e kaluar, duke përjashtuar këtu vitin e fundit, kur këta dy komisione praktikisht stagnuan së punuari, duhet të kemi një ndjeshmëri më të lartë, mënyrë që çështjet historike dhe faktet historike të mos mohohen, sepse ne mund kemi dilema dhe dallime për të ardhmen, por nuk mund të dallojmë atë shumë për të kaluarën, sepse fundja, ato janë dokumente dhe artefakte dhe fakte historike të cilat duhet të trajtohen dhe po të gjendet një, siç mendoj që ka kapacitet mes komisioneve profesionale pa presion politik të gjenë një zgjidhje, sepse kjo është çështja e cila do ta bllokojë politikisht Maqedoninë e Veriut drejt rrugës evropiane. E qartë. Zoti Latifi, ju falenderoj shumë për këtë bisedë. Faleminderit.